Diçka nuk ka të shku në kontroll. Tashti, Egli, nuk kam qef unë në zemër, respektin bëma, bëma respektin, bëma respektin, kam qef edhe unë të respektoj. Po, të në kohen, me mnajt e kryt, mu, ja ato, ato më tha bo këto, ja bo ato, jo anena, jo hajde flej këtu se unë e flej, jo unë flej në tokë nëse s'vjeti me flej këtu, automatikisht presion, automatikisht ngarkesë e madhe, automatikisht. Unë jam mësu, kom lind vet, kom ec vet, vet ha, vet pi, vet rri, vet tana ti bëj, o vlla. Nuk kom qef me marr mas, o burr. Kom qef me kon i lirë, mu kuptu njëni me tjetrin, ku të thëm, alo, qëtu jam, qështu, qështu, tu mos ma diskuto më 5 ora aty, jo kur kthehesh jo sa ora, se ti ashtu jo. O vlla, shkurt shqip, du me pas, du me pas shoqe, partnerin tem, partnerin tem du me kon si unë, o vlla. Pse nuk u largove? Dy fjalë i ki, jo mi hi, si ju shihini na për prime ju, a bëti, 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 babo, dy fjalë i ki. Pse nuk u largove? E shtune e dile. Tung. Pse nuk u largove? Pse nuk u largova? Po. Atë kallëzova, moj, atë kallëzova. Se të vinte nga mrapa. Atë kallëzova, moj. Po zemra, po do ta kishe bërë më shumë. Po atë kallëzova, moj, nuk kom mujt më. Mos i flisje fare, mo, fare. Po qysh më mos mi fol fare kur e shoh që jem tu ni unë në vetëm faj që qysh po rrin shkaku i meje, vlla. S'du me pa me lot, o vlla, shkurt shqip. Natën e mirë, vlla. Natën e mirë.